Monika Kryemadhi më në fund u shfaq në media pas zhdukjes bashkë me Ilir Metën pas akuzave ndaj Sali Berishës. Pas zërave se ajo dhe burri i saj janë arratisur jashtë vendit, Kryemadhi ishte sot në kuvend dhe doli me vrap para medjave duke tentuar të tregojë se ajo është aty dhe nuk ka ikur. Ajo tha se sot vendi është mbytur nga fake news, madje deklaroi se ajo do përballet me akuzat e SPAK. Tashmë në Shqipëri anormalia është kthyer në normale dhe anasjelltas, normal që nuk më vjen mirë që shikojmë përplasje të tilla. Kjo vjen si rezultat i mungesës së tolerancës. Un kam kuptuar se biznesi më fitimprurës në Shqipëri nuk është ndërtimi, por fake news. Në bazë të fake news ndërtohen paditë, ndërtohen narrativat, ndërtohen projekt ligje. Sot situata e lirisë dhe të drejtave të njerëzit është në një stad ku nuk përfshihet në asnjë lloj sistemi demokratik as hibrid. Sot është Republika e Drogës, e cila në krye të saj ka një kryeministër që nuk pyet as për parlamentin dhe presidentin. Ai është garantuesi kryesor i trafikut të drogës nga Venezuela, Kolumbia, Dubai dhe vendet e lindjes për të krijuar trekëndshin e Bermudës së tin Ballkan. Sa i përket trafikut të drogës, pastrimit parave dhe institucionalizimit të krimit të organizuar. Ju besoj jeni të njohur edhe me zbërthimin e Sky dhe Enkroçatit për implikimin e drejtuesve të lartë, policisë dhe gazetarisë që tregojnë hapta se si grupet kriminale në Bashkimin Evropian kanë gjetur shtreh dhe mos u çuditni ku familjarët e tyre do të drejtojnë institucionet, shton Kryemadhi. Ajo u pyet edhe nëse ka pasur fletëthirje nga prokuroria e posaçme. Unë fletëthirje kam pasur shumë nga SPAK në lidhje me incineratorin e Tiranës, edhe për operacionet plastike pres të më thras pak u shpreha jo. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.